Pyetja që mundon shqiptarët, a ka të dashur Luiza Gega? Luiza Gega është pa diskutim një kampione që na bëri të gjithve krenar, por për të ka një kuriozitet të madh. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. A është e dashuruar? Kësaj pyetje e ka bërë dhe aktori Ermal Mamaçi dhe Luiza Tham. Për momentin nuk jam as e dashuruar, kam një tjetër fokus, ndoshta sigurisht që jetës duhet i shtoj çdo gjë, por për momentin po shijoj këtë, është prerë Luiza. Luiza Gega ka thënë nëpër intervista se përgatitjet e gjata për kampionatin e atletikës e kanë detyruar të largohet nga familja dhe njerëzit e saj të dashur, pra puna e ka lënë ende beqare. Thank you.